pra ndalimi i konflikteve duke pasur një Amerikë të fortë politikisht, ushtarakisht dhe ekonomikisht dhe duke mbështetur botën demokratike. Pas atentatit, pa tjetër që sytë e gjithë botës ishin drejt Donald Trump, duke rritur edhe vëmendjen, por e në një farë mënyre edhe duke e nxjerrë si një personazh më pozitiv në këtë rast kur i shpëton për pak ndoshta një fundi tragjik, por dua të ndalem edhe tek mbështetja që në fakt duket se nuk po ndikohet nga telashet ligjore që mund të ketë Donald Trump, me të cilat është përballur prej muajsh ndoshta më shumë se sa muaj, por a mos është edhe Joe Biden, kandidati që ka përballë skepticizmi i amerikanëve për fuqinë e tij për drejtuar shtëpinë e bardhë, pikërisht për shkak të moshës apo edhe shumë elementeve të tjerë që flasin kundër Joe Biden në këtë moment, duke marrë parasysh edhe debatin që ata patën dhe shtimin kështu të skeptikëve. Mbas debatit ka pasur një diskutim shumë të fortë brenda demokratëve që Joe Biden duhet largohet nga gara, megjithëse ka thënë që nuk do të largohet asnjëherë, është një debat që zhvillohet kujdes. Donatorët po tërheqin dhe fondet ose po i ngrihen. Donatorët ose po mbështesin Trumpin, por ke Elon Musk i cili ka vendosur 45 milion euro, 45 milion dollar çdo muaj për Trumpin dhe do miliarder të tjerë në mbështetje të Trumpit. Dhe do të thonë, komenta demokratë duket që është në disa pikë pyetje. Unë do të desha do të ta marrën sa më shpejt se jam duke shkuar në konvente kongresit. Ishte kjo pyetja e fundit, mos u shqetësoni. Për ta përfunduar. Do të them vetëm kaq, do të thonë është një situatë shumë komplekse, që ka të bëjë me situatën që ka Amerika, me drejtimin që ka Amerika, probleme globale, edhe sidomos edhe me problemet emocionale të krijuara sidomos mbas atentatit, por edhe me procesin. Amerikanët si njështë se kam pranuar të loj si tem konflikti politiki cili shkon deri në ekstrem për të shkatruar kundështarin qoftë ky demokrat, qoftë ky republikan. Zotime Dion, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe që patët mundësit në përcilnit pak nga jo që farë pëndodhë në shtetet e bashkuarat Amerikës në Milwaukee.